Edhe në momentet e pikëllimit, vëmendje madhe I kushtohet mënyrës se si anëtarët e familjes mbretërore interpretojnë kodet e veshjes, të cilat datojnë qindra vjet më parë dhe kanë ndryshuar me kalimin e kohës. Anëtarët e familjes mbretëreshës Elizabeta II do t'i përmbahen një kodi me veshje të errta për funeralin shtetëror këtë të hënë. Mbreti Charles do të vesh një uniform ceremoniale një ditore me medalje dhe Field Marshal Baton që mbretëresha I dha atij në vitin 2012. Princesha Anne dhe Princi William do të veshin uniforma dhe medalje ushtarake, ndërkohë Princi Andrew dhe Princi Harry pritet të veshin rroba civile, pavarësisht se janë anëtar të shërbimit në pension, pasi të dy nuk kanë më detyra zyrtare mbretërore. Femrat pritet të veshin fustane të zeza dhe kapele zyrtare, ndërsa meshkujt pallto të zeza.